Pas i Edirama e kishtë marrë vendimin në mbledhin e qeverisë për të shpalur emergjensën energjitike, Lulzim Basha doli për para shqiptarve për të sjaruar se kriza për të cilën fletë kërë nuk ka lidhje me atë që ndodhja thja Shqipëris. Nuk ka asnjë paralelizëm paralelizm me sasaj që po ndodhë përkohësisht në Europë dhe situatës energjitike në Shqipëri. Në verë shesin me qëpim të ullët, energjin e produar nga uj, nga burimet hidriket shqiptarëve, dhe e blejnë me 3-4 fishtë qmimin, pak muaj më vonë, në tendera korruptiv. Në nënkryetari i demokratëve Alfred Rushaj, tërgoj skemën se si energjia u shqit gjatë verës, dhe tashmë ka njësur të blihet me qmim disa herë më të lartë. Keshi, duke që një aset komtarë, është vendosur që të shërbej pikërisht për konsumatorët familjarë kërësisht. Si që shikoni, në qovë se keshi do të furnizon të plot kërkesën që ka konsumatori shqiptarë, atëherë të shmimi do të ishte vetëm 12 euro për megavatorë. Sa bljetë sot, rrëth 260 kavajt euro për megavatorë, është 21 herë më lartë se atë shmimi që para disa ditë është verifikuar. Për kreun e demokratve, Ky është një akti pastor korupcioni dhe keqë menagjimi. Kjo nuk është një kriz energjitike. Kjo është kriz korupcioni dhe keqë menagjimi me shkak dhe me plan. Sudja me flok gjata dhe sudja pa flok po me mjekër janë i njeti fenomen. Krasë rritje së të shmimit e energjis elektrike, Basha, sëqaroj dhe atë të që pëndodhë me rritjen e qmimit të, të naftës. Rezulton se 30% e karburantit në Shqipëri hynë kontraband. Sigurisht duke hyrë 30% kontraband humë shteti, për da thënë shkurt, po në fakt humë i qytetarë, që shteti ato para duhet tja këthej qytetarëve, apo jo. i opozitës foli për mbështetit të protestave dhe organizim të tyre në vazhdim, teksa për keq menagjimin dhe për gjesit, parlemëroj kalzimet të tira në spat.